Mirë, shkojmë përsëri në Mix Zone, ku do të kemi tashmë drejtorin sportiv të Partizanit, Arber Avilaliaj. Po, Gerta, jam me Arberin këtu në Mix Zone, për të marrë një mendim në lidhje me gjithë këtë organizim, por sigurisht edhe me profesimin që Partizani shpalli dhe u duk qartë në fushën e lojës. Si u duke Partizana? Atëre mendoj që Partizani ishte një Partizani bukur për parë, ishte një ndeshje, një shfaqje shumë e bukur për gjithë tifozët që ishin në stadium. Edhe pse me vështirësit duke pas parasysh që ne kemi zhvilluar një ndeshje vetëm 2 ditë më para, mendoj që respektuam, ndoshta të kaluan dhe prishmërisht futbolli bukur u argëtuan të gjithë njerëzit, mendoj që ishte një festë shumë e bukur. Në aspektin sportiv, sa ju ka ndihmuar kjo ndeshje sigurisht edhe për sfidën e radhës që ju pret ndaj letonezëve? Dua them që trajneri ka provuar 2-3 gjëra të cilat mund t'i përdorë ndeshjen e kthimit në Valmenin, por në përgjithësi ka qenë goxha e vështirë për të organizuar një ndeshje e tillë kaq shpejt brenda 48 orëve për në aspektin fizik. Normalisht thashë njëherë, është gjithnjësh një kënaqësi të luash një ndeshje miqësore me një kundërshtar të niveli kaq të lartë dhe patjetër që na bën krenar mënyra se si u paraqitën të gjithë shunat nga fillimi deri në fund, një përdorim 23 lojtarë sot. Kështu që me thënë drejtë jemi goxha të kënaqur dhe në përvazhdimsi presim që ta rregullojmë dhe të përmirësojmë akoma më shumë skuadrën. Sukses. Të lutem Ida, edhe pa, një pyetje, nuk mund ta lëshosh Arbrin kaq shpejt, kemi tonin. Po, patjetër. Doja ta pyesje pak për sigurisht që kampionati fillon për një javë, por për çështjen e merkatos, sidomos në repartin defensiv ku duket që ka ende mungesa dhe ka nevojë për lojtar cilësor. Çfarë mendon Arbi si drejtor sportiv për të afruar lojtarë të rinj? Gerta pyet që edhe për një javë starton kampionati dhe mungesa në repartin defensiv janë evidente. Çfarë mendoni për këtë startim dhe për këto ndoshta ngërçje që ekipi Partizanit? Mendoj që për kampionatin jemi goxha të përgatitur, duke pas parasysh që bashkë me ndeshjen e kthimit që do zhvillojmë kundra Valmeres, ndeshja e 8 zyrtare në nivel shumë të lartë. Kështu që mendoj që për sa i përket përgatitje fizike, skuadra e cila është kompaksuar goxha me njëra tjetrën, duhet themi që një pjesë e mirë jemi goxha skuadra e re, duke pas parasysh gjithë njerëzit që luajnë, futbollistët që janë në 11-shën kryesore. Mendoj që për kampionat do jemi gati, për sa i përket merkatos, ka edhe gati ose gaboj 15 ditë deri në fundi, kështu që jemi duke parë, do marrim ato që na shërbejnë ato opsione, sepse është shumë e vështirë në momentin në këtë moment që është Partizani të integrosh futbollist, po themi në nivelin dhe të nivelit që kërkojmë. Kështu që i kemi sy të hapur, pse jo, deri në fund do ketë patjetër jo vetëm në mbrojtje, por edhe në një repart tjetër do marrim masë. Faleminderit. Faleminderit.